Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin tonë Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! Gjdo më njës, meri një lukë nga kjo erës, trajtoni nga shëmundjet më të përha për atë e kështqiptara. Për shka këta aromës së saj të fort, rigoni zakonisht për dore si një erzë në kuzhenjë, por shumica nuk e dinë sa i ka dhe vlerat të tjera, tjera, tjera të zakonshme për shëndetin tuaj. Rigoni është përdojur për shekuj me radhë në trajtimin e sëmundjeve të shumë ta. Qaj e është i pasur më antioksidant, duke mërojtur edhe rivitalizuar që lizat të dëmtuar atë trupit. Rigoni ka me bollë ka cide omega 3, vitamina të tila si vitamina A, vitamina E dhe C, gjithashtu minerale duke përfshirë hekurin, kaliumin, magnezin, zinkun dhe kalciumin. Cilësia e saj antiseptike pëngonë rritje në shumë fisht të mikrobeve, nisma të cilat mund të ndihmojnë në pastrimin e trupit. Qaj e ligonit për shkak të efekteve të ti që të suet se përdoret kryesisht si një kur për problemet e sinuseve, dhimjeve të fytit dhe infekcioneve të ndryshme. Rigoni është imbushur me antiviral që japin sistemi tua imun një nëzitje, duke luftuar dhe duke parandaluar shumë së mundje shëndecore. Për shëmbu, dimon në dhimbje dhe kokës lufton infekcionet e veshit dhe sinusit, stimulon oreksin, mban peshën trupore optimale, trajton kapslokun dhe problemet urinare, ndimon me urthin dhe lodhjen, elektëson shurme të astmës, trajton dhimbje të fytit, vred parazitët e zorve, zvogëlon inflamacionin, përmirëson funksionin e sistemit kardiovaskular, ku pregatitja e qajt me rigon kërkon këta përbërës. Dilugje dhe me rigon dhe një tas me ujë. Në një e në rigonin së bashku me dy gota uj e lini për e 10 minuta dhe në fund mund ta konsumoni atë, ku rekomandojt kryesisht pa përdorimin e mbëlsues vështes. Dojtë do dini se rigoni është një bime e gërë që lindim gjithashtu edhe për trajtimin e shumë problemeve të organizmi tuaj. uaj. Emri të shkencor vjen nga fjala greke oros, malor dhe ganos shkëlqim. Kjo bime ka nevoj për djelë për të zhvilluar të gjitha romën e saj por le të mësoj më shumë për të dhe cilat janë vetit dhe përfitimet e Rigoni. E rigoni ka vetit të pa më uesh medicinale, që përmbajnë me majën e lullëzuar të ti. Lullet të ti përmbajnë në vajra esencial, që përbëjnë nga substancat të ndryshme aromatike, të cilat zhvidojnë në një shiet të veçand, të fort dhe të pabesueshme. Substancat aromatike që vaj i esencial mund të ofroj, mund të ushtroj në disa përfitime efektive për shëndetin e njeri u të tila si favorizon tretin duke stimuluar përshtymën dhe sekrecionet e stomakut. Janë të dobishme në rast të fryrje së barkut, pas i lehtë të sonë dobimin e gazit nga zorët, që nga rrugët e frymë marjes në rast të kodhës dhe të ftohjes. O një veprim të butë, dizifektues. Por letë të kalohim të vlerat atur shqyveset të rigonit dhe cilat janë ato. Në 100 gram rigon do të gjeni 265 kilokalori, 9 gram protein, 68.92 gram karbohidrate, 4.09 gram sheqerna, 4.28 gram indyr, 4.5 gram fiber dietike, dhe 25 mg natrium. Por si të mund ta përdojni rigonin për dobit e ti për të përfituar në maksimum. Për ta bërë qaj, përzjeni një luk qaj nga kjo barishte e thatë në një gotë më ujtë valuar. Rekomandohet përftohje dhe dhimbje të kokës dhe qërgullime gastrointestinale. Dimon për të lehtësuar heqjen e në gëlbazës dhe ushtron një veprim të caktuar qetësues për kollë. Zjeni në ujë të vluar për 3 minuta një lukë qaj rigon të thatë, rekomandohet në rrasë tensionit nervor. Gargara e bërë me zjerin e luleve të rigonit pas të dhe fytin. Bëni banjo me rigon. Shtoni në vaskën e banjo së rigon të zjerë për të qetsuar këmbët, si dhe për të relaksuar dhe aromatizuar trupin vaja esencial, fuqin të antiseptike të rigonit, luftojnë në kërpullat e lëkurës, veçanërisht ato në këmbëtuaja. Rigonin zhit menstruacionit për këta arstu e mund të shmangit në mënyrë absolute në shtatë zani. Në kozmetik, gjithë dhe rigonit mund të përdoren për të rivendosur elasticitetin dhe ndryqimin e lëkurës uaj. Nëse keni gjelulit, ju jo mund të përgatis një zbutës me bazë nga vaje esencial e rigonit, i cili mund të përdore gjdo ditë pas dushit, si një mënyrë kurative. Rigoni ndihmon në tretje në ushqimeve si dhe shërben si një aromatizues në kuzhin, duke një zë në një vënd të rëndësishë, si do mos në pregatitjen e pëjatave me zdetare. E gjithet e ti mund të përdore në gjithashtu edhe për t'i dhe në shie salatave edhe mishet. është më mirë që rigoni të shtohet në të gjitha pjatat që kërkojnë por veçanërrisht shia e mire ti do të thithet e nga lëngjet dhe do të reguloj funksionet më të mirat të stomakut edhe punën e sajtë të mëlqes. Pas i da gjonit këtë video, do juftoj ati bonit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tukë. Gjethet e bimës me zdetarët të rigonit që i përkasin familjes botanike, oreganum, ato përdorin të njoma ose të thata dhe mund të grien dhe të përdorin edhe në qaj. Përveç aromës të tyre të fort, gjethet e rigonit përmbajnë në 20 përbërës aktiv mjekësor. Këto i janë një kur tradicionale në mjekësim populore, nërko shumë studime klinike kanë vërtetuar dobitë të mëdha të përdiqme të shëndetsore të rigonit. Nga të dhëna studiuesit kanë zbuluar se shumë përbërës aktiv të rigonit i përkasin kategorive të polifenoleve, flavonoideve dhe antiocianinës, që njën për aftësi në tyra antioksiduese. Antioksidantë në brojnë në qelizet nga radikale të lira dhe cilat janë kimikate të paqëndrueshme që formohen nga tretja problematike. Ato gjenën të lëkura kur janë të ekspozuar nga rezet të djedhit ose të organet kur ekspozohen dhe i toksinave mjekësore, si që mund tjene dhe tymi duhanit. Me kalimin e kohës, radikalet e lira dëmtojnë qelizat, membranat e tyre dhe ADN-ën. Ato mund të rrisin rrezikun e sëmundjeve kronike si që janë tumoret dhe sëmundjet e zemrës. Për vite rigoni është përdorur në formën e çajit për të kuruar dhimbjet e kokës, artritin, krizat e stomakut dhe probleme me tretje. Përgatitja e çajit të rigonit bëhet në këtë mënyrë. Ju mund të përgatisni çaj me gjethe të njoma ose të thata të rigonit. Ngrirja ose shtypja e gjethave për para pregatitje së qajit, ndimonë të qlirimin e shumë problemeve kryesore të rigonit në uj. Shtyp një tre lukë qaj me gjethë rigoni dhe një lukë qaj me gjethë të thata dhe hidhni në një filgjan me uj të vluar. I mbani për 5 dhe në 10 minuta, qaj e rigonit mund tjeti hidhur, por nëse shtoni mjalt, shenjat e ti do të mbëlsohe. Por cilat janë vlerat dhe vetit e qaj të rigonit? A i kuron virozat dhe gripin. Rigoni lufton viroza dhe shkurton kohë zgjatjen e gripit, që nga simptoma si temperatura e lartë, kolla, dhimbje koke të vjela, mungesoreksi, dhimbje trupje të tjera. A i përmirëson shëndetin e zemrës. Kjo bim aromatike është një burimi shkëllqyër i kaliumit një përbërës të rëndësishëm i qelizave dhe lëngjeve trupore. Kaliumi mba në në kontrolë ritmin e zemrës dhe tensionin e gjakut, kur organizmi përbadhet me sasit e lartat të sodiumit. Antioksidantët që gjendën të rigonin dimojnë në parandalimin dhe riparimin e dëmëve të shkaktuara nga stresi dhe së mundjet të zemrës. Për më të për rigoni është një burim natural i acideve vendyrore omega 3, të cilë andimojnë në ullje në inflamacioni dhe reziku në sëmundjeve zemrës. Në të zemrës. Pini një filgjan qaj me rigon në ditë dhe do të përmirësoni shëndetin e zemrës. Do të ndimoni edhe shëndetin e stomakut. Si pas të dhënave, rezulton se kjo bimë është burim shumë i mirë për mineralet si magnes dhe kalcium, të cila lua një rol të rëndësishëm në mbrojtje në mureve të stomakut. Do të luftoni radikalet e lira. Një studimi publikuar së fundmi, zbuloj që ekstraktet e rigonit përmirësojnë dhe rime këmbin organizmi nga dëmet të shkaktuar nga radikalet e lira. A i lufton mikroorganizmat e dëmshë. Qaj e rigonin në parandalimi dhe nga dalsimin e rritjes e mikroorganizmave të dëmshëm. Një studimi publikuar së fund një zbuloj se përbërsit e gjithëve të rigonit, kishim vlera të rëndësishme në luftimin e ashë për në rritje në infekcioneve dhe për apje në inflamacioni. Do të trajtoj edhe dhimbjet muskulare. Rigoni njët për aftësine e lirimin nga dhimbjet dhe spazmat muskulare. Nëse vuani nga problemet të tida, pini qaj rigonit dhe dhimbja do të pushoj në vetën pak minuta. Femra shtatë zana ose nënat lehona duhet të konsultojnë me mjekun profesionist mbi përdorimet Kruarative të rigonit Rigoni e përmban një numër përbërës të cilët ndihmojnë në shkatrimin e efekteve të stresit oksidativ në qelizat e trupit. Rigoni ka aktivitet antioksiduese më të lartat se modhët dhe ose boronicat dhe ndimon në përmirësimin e metabolizmit të njerëzit me vëndyrë të lartë në gjatë. Vajrat përbërës të rigonit e bëjnat të antibakterial dhe antifungal shumë efektivë veçanërisht organizmat që preken sistemin tretës si kandida dhe bakteriet të ndryshme si që janë edhe stafilokoku. Nuk e përdojrë vajnë e rigonit do të keni një mbrojtje më të mirë dhe më të fort në dobi të shëndedi tuaj. Pasit atë gjonit këtë video do juftoj ati bonit like dhe, dhe të shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që dhe informohen dhe miqët e tuaj.